Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta nga qyteti i Beratit e komentoi fitoren e 23 qershorit si mesazhin e qartë të qytetarëve që Shqipëria të ecë më shpejt përmes bashkëpunimit dhe punësimit. Meta deklaroi se 22.000 votat që LSI mori në këtë qark janë një mbështetje e madhe që Berati dhe Shqipëria të ecë më shpejt në rrugën e zhvillimit, integrimit dhe punësimit. Fitoria më e bukur është ajo e qarkut Beratit. Natyrisht që këto 22.000 vota që ne kemi marrë në qarkun e Beratit janë një kontribut i jashtëzakonshëm që qytetarët e gjithë qarkut Beratit kanë dhënë që Beratit të ecë më shpejt, Shqipëria të ecë më shpejt në rrugën e zhvillimit, në rrugën e integrimit, në rrugën e punësimit. Kreu i LSI-s u shpreh se sfidat e tjera të rëndësishme na presin dhe se forca e tij politike zotron eksperiencën e duhur dhe besimin për sukses në betejat e ardhshme elektorale. Është një besim i madh tek ne për ta administruar këtë besim me përgjegjshmëri maksimale në mënyrë që ne të vazhdojmë të ecim më shpejt dhe të rritemi pa u ndalur. Meta shoqëroi në këtë takim falënderues nga dy deputetët e qarkut të Beratit, Nasip Naço dhe Gledion Rehovica, dhe premtoi se LSI do t'i mbajë premtimet e bëra në Berat për transformimin e këtij qarku.